Përshëndetje nxënës të dashur, uroj të jeni mirë. Unë jam mësuesja Ena. Sot, në lëndën e Rrjudhë Natyra, për klasën e tretë, ju do të mësoni një sinë mësimore, harta, globi. Kjo që po shihni në figurë është një hartë. Me saktësisht, është harta e botës. Kjo është një paraqitje në letër e sipërfaqes tokësore në formë të zvogëluar. Paraqitja në letër e pjesëve të ndryshme të sipërfaqes tokësore quhet hartë. Kjo paraqitje bëhet me ndihmën e shenjave të veçanta për objekte të caktuara që quhen shenja hartografike. Këto shenja hartografike kanë formë, ngjyrë dhe madhësi që të jenë sa më të kuptueshme për lexuesin e hartës. Këtu keni disa shenja hartografike. Për shembull, për vend banimet, shenja e cila tregon kryeqytetin apo qytetet me numër të caktuar të banorëve. Mandej hidrografia tregon për ujërat, shenja e cila tregon burimin e ujit, shenja e cila tregon që ka lum, kënet e të tjera. Pjesa këtej tregon për thellësinë e ujërave. Mandej, shenjat hartografike për mineralet, për prodhimet bujqësore, për energjetiken, për blegtorin. Në harta po ashtu paraqitet edhe shkalla e hartës, ajo mund të jetë shkallë numerike e hartës apo shkallë grafike e hartës. Kemi relieve, kjo pjesa këtu na tregon për lartësinë mbidetare, si dhe shenjat e komunikacionit. Të gjitha këto shenja hartografike janë marrë nga Atlasi Gjeografik Shkollor. Atlas do të thotë bashkimi i hartave në një libër. Këtu po e shihni një hartë, është një hartë administrative e Republikës së Kosovës. Përmes kësaj harte, mund të shihni se në çdo hartë shënohen anët kryesore të botës, siç është lindja, perëndimi, veriu dhe jugu. Por, si të kuptojmë përmbajtjen e një harte? Për ta kuptuar përmbajtjen e një harte, fillimisht shikoni legjendën. Legjenda na tregon përmbajtjen e hartës. Si për shembull, kjo vija këtu na tregon kufirin e Kosovës. Mandej, kjo shenja këtu na tregon për liçenet. Si për shembull, liçeni që kemi këtu në këtë rast. Vija me ngjyrë të kaltër, të theksuar, na tregon për lumenjt kryesor. Ndërsa, degët e lumenjve janë më vi të kaltër, po më pak të theksuar. Relieve, është e treguar kjo pjesa këtu për lartësit mbidetare, këtë daloj në bazën gjyrave, po shohim që kjo pjesa poshtë është me ngjyrë të mbyllt, e gjelbërt, shumë e theksuar, pra tregon për ultërsirat apo fushat, si që është fusha e Dugagjimit, fusha e Kosovës apo Ana Morava. Kështu, gradualisht, duke u ngritur lartësia mbidetare, vim deri tek pjesa më lartësinë më të madhe mbidetare, është ngjyra e kaftë, e cila tregon malet, siç janë bjeshkët e anemona, malet e sharrit e të tjera. Po ashtu, në hartë kemi të paraqitur edhe shkallën e hartës. Shkalla e hartës tregon se përsa herë janë të zvogëluara sipërfaqet tokësore, të cilat janë të paraqitura në atë hartë. Ndarja hartave si pas shkallës bëhet kështu. Harta plane, harta topografike, si dhe harta geografike. Hartat plane janë harta më të sakta. Zakonisht përpilohen në shkallën 1/100 dhe 1/10.000. Harta topografike paraqiten në hapësira më të mëdha se planet. Në harta topografike paraqiten objekte të ndryshme gjeografike, si lumenjt, malet, vendbanimet, rrugët e të tjerë. Me ndihmën e tyre mund të orientohemi lehtë në çdo tregë të panjohur. Harta topografike i përdorin ushtarët, shkencëtarët në hulumtime gjeologjike, gjeografike e të tjerë, pra në hulumtime të ndryshme. Dhe harta gjeografike. Zakonisht paraqesin sipërfaqe më të madhe.
Në harta gjeografike, kryesisht paraqiten objektet më të rëndësishme të sipërfaqes tokësore. Prandaj kanë rëndësi për një uri të përgjithshme dhe përdoren për mësim në shkolla. Përveç hartës, paraqitja e sipërfaqes tokësore bëhet edhe në glob. Pra globi është paraqitja më e saktë e tokës. Në glob, mesëmiri mund të demonstrohet rrotullimi i tokës rreth boshtit të menduar, ndërrimet ritmike të ditës dhe natës e të tjera. Detyrë për në shtëpi, keni të përshkruani me pak fjalë se çfarë janë harta dhe globi. Unë ju uroj punë të mbarë në realizimin e detyrave tuaja. Miropafshim orën e ardhshme. Thank you.